Ukraina ka raportuar se janë vrarë edhe dy general të Vladimir Putin në një sulm të vetëm, duke e çuar numrin e komandantëve më të lartë rus të asgjësuar deri më tani në 12. General Lejtnant Roman Berdnikov, 47 vjeç, dhe general majori Roman Kutuzov janë vrarë në të njëjtën pritë në Ukrainën lindore të dielën. Sipas një raporti në Telegram, dy generalët mbetën të vdekur pasi autokolonës së tyre ju bë pritë në një urë në rajonin e Donetskut. Vdekja e Kutuzov raportohet se është konfirmuar nga Rusia, por nuk ka ndërkohë asnjë koment për Berdnikovin. Ky i fundit ish komandant i forcave të armatosura ruse në Siri, do të ishte generali 12 i Putinit i vrarë në luftë. Kjo do të thotë edhe se dy komandantët më të lartë rusë në Donetsk janë eliminuar në një sulm të vetëm, duke i dhënë kështu një shuplak të fortë Putinit. Berdnikov, që më herët ka shërbyer në Siberi, u pa më pak si një muaj më parë në paradën e ditës së fitores më 9 maj në bazën ajrore të Khmeimit në Siri. Muajin e kaluar ndërkohë u raportua se inteligjenca amerikane po ndihmon trupat ukrainase të vrasin generalët rusë. Përveç generalve, edhe të paktën 49 kolonel janë vrarë deri më tani në luftën në Ukrainë.